Mirëmbrëma të gjithëve nderuar shikues, ky është edicioni qendror i lajmeve. Në studio jam me kolegun Edvin Paruca. Mirëmbrëma Paruca. Ola mirëmbrëma, jemi me Ola Brukon në studio, ndër të tjera do të ndiqni. Nuk kishin të bashkuar në protestën ndaj dhunës mbi ta, vetëm në Tiranë, Shkodër dhe Durrës mjekët protestuan kundër agresionit mbi bluzat e bardha. Ata kërkuan që shteti të marrë masa për të mbrojtur jetët e tyre, ashtu siç vendosi të veprojë me dhunuesit në stadiume. Ambasadori i OSBE-s në Tiranë deklaroi se akuzat e opozitës për shitblerjen e votave duhet të marrin një përgjigje sepse minojnë besimin e publikut. Bernard Borchardt tha sot se Shqipëria po kalon një moment kritik. Opozita po vijon turin e takimeve me qytetarët për protestën e 16 marsit nga Berati. Kryetari PD-s Lulzim Basha tha se kjo qeveri e korruptuar dhe e lidhur me krimin i ka ditët e numëruara. Basha u shpreh se Partia Demokratike është në këtë betejë për ndryshim dhe jo për pushtet, ndërsa kryetari i LSI-s Monika Kryemadhe nga Cerriku i kujtoi Ramës se nuk kërkon pushtet në tavolinë, pasi nëse do donte një gjë të tillë, do të kishte pranuar ftesën e Ramës për vijimin e koalicionit në zgjedhjet e 2017-s. Në landfillin e Sharrës, koncesionari vijon të vjel tarifën e fshet për dherat e depozituar. Sipas të dhënave të Open Date Albania, rezulton se vetëm nga tarifa që Bashkia e Tiranës pagua në landfill, koncesionari ka përfituar në një vit 1.2 miliard lek. Apeli la në fuqi vendimin e shkallës së parë për protestuesit e 16 shkurtit, mbeti në burg Florenc Hoxha dhe 4 të tjerë, ndërsa pjesa tjetër arrest shtëpie dhe detyrim për paraqitje. Në Fier gjykata liroi 4 qytetarë. Pezullohet nga detyra efektivja e policisë që banon tek ndërtesa pranë shkollës Petronini. Drejtuesit i komunikuan urdhrin e pezullimit me motivacionin se ka penguar përmbaruesit në ushtrimin e detyrës. Parlamenti britanik pritet të votojë sot për herë të dytë marrëveshjen për Brexit. Megjithse Theresa May thotë se marrëveshja ka pësuar ndryshime, lideri i opozitës ka bërthirrje që ajo të mos miratohet. Këngëtari italian Albano Carrisi është shpallur non grata në Ukrainë pasi rezulton në listën e personave me qëndrime pro-ruse. Këngëtari është shprehur i habitur dhe i ofenduar. Ishin disa prej zhvillimeve kryesore, ndalemi tani gjerësisht. Ashtu siç edhe ishte paralajmëruar, mjekët e qendrës spitalore universitare Nën Tereza zhvilluan sot një protestë një orëshe kundër dhunës ndaj bluzave të bardha. Ata kërkuan nga qeveria marrjen e masave, sikundër u veprua për shmangjen e dhunës në stadiume. Sikundër kishin paralajmëruar një ditë më parë, mjekët e QSUT-s kanë dalë në protestë mëngjesin e sotëm, në shenjë indignate kundër akteve të dhunës ndaj bluzave të bardha, duke pezulluar kësaj punën nga ora 9 deri në orën 10. Më të shumë në numër se dje, mjekët u mblodhën para urgjencës qendrore në QSUT, ku disa ditë më parë u dhunuan në krye të detyrës një mjeke specializante. Dhuna nuk është pjesë e punës sonë. Ekziston një nevojë urgjente për të shqyrtuar në thellësi shkaqet, proceset, faktorët që kontribojnë në fenomenin e dhunës. Nëse mjekët dhe infermierët nuk janë të sigurt, as pacientët nuk janë të sigurt. Ne kemi nevojë të ndryshojmë drastikisht kulturën e punës dhe të sigurisë në punë. Kjo është një thirrje për veprim. Kjo është një thirrje për bashkim. Protestës i është bashkuar dhe numri 2 i Ministrisë së Shëndetësisë, doktoresh Mira Rakacolli. Po kërkohen ndryshime në kodin penal, të cilat e mbrojnë figurën e mjekut më tepër. Ndërkohë zëvendësministri është shmangur pyetjes së gazetarëve, duke lënë pa përgjigje ato që janë edhe disa nga kërkesat e ngritura me forcë nga vetë mjekët. Mjekët kanë ngritur shqetësimin të fluksit të madh, të kushteve të punës as pak normale dhe mbi të gjitha të rrogës së ulët. Mjekët këtu e thanë shumë mirë arsyen për të cilën janë mbledhur, të mbrohen ndaj dhunës kaq pacientëve, e thanë që janë të ngarkuar për shkak të fluksit dhe me sa shikoni si shikohet edhe këtu kushtet janë përmirësuar mjaft. Që mjekët dhunohen, mjekët përsekutohen, mjekët ikin nga Shqipëria, janë të gabuara politikat qeveritare në sistemin e mjekësisë. Koncesionet, PPP-t e kanë sjellë mjekësinë në falimentim dhe prandaj ndodh dhuna dhe revolta. Populli duhet ta ketë qartë, nuk janë mjekët ato që ja u krijojnë problemet, nuk janë mjekët ato që ja u krijojnë fukarallëkun, nuk janë mjekët që i lejnë pa shtëpi, pa ushqim kalamajt, pa shkollë, pa transport, pa ngrohje në dimër.
po janë probleme që lidhen me politikat lartë, ne jemi këtu për të shërbyer njerëzve. Në 97-ën edhe kur shteti u shkërmoq në të gjithë qelizat e saj, e vetme qelizë që funksiononte ishte mjekësia. Dhe të mos kërkohet të ndëshkohet 3 vjet dikush që shkel jeshillëku në një fushë e futbolli dhe ai që dhunon bluzën e mjekut lirohet nga gjykata. Nëse dikush që shkel fushën e futbollit, vizën e barë për gëlqere, kërkohet të dënohet 3 vjet nga kryeministri, ai që cënon figurën e mjekut ka pak 30 vjet burg. Në fund mjekët lajmëruan protestën e radhës javën që vjen, ku paralajmëruan daljen me një platformë kërkesash që do t'i dërgohet qeverisë. Vendosja e një poste policore, siç edhe ka qenë më përpara, dënimin maksimal të atij që ka nos një bluzë të bardhë. Keni bërë gati platformën? Në fakt jemi duke punuar për të dhe mendojmë që këto kërkesa do duhet që të rivinë përsëri drejt javës tjetër. Të vetmit që nuk dolën në protest ishin mjekët roje në pavione dhe urgjenca që vijuan normalisht punën për të mos penguar shërbimin. Protesta e mjekëve nuk pati shtrirje të gjerë, në vend që të ishte një protestë mbarkombëtare, në shumicën e qyteteve mjekët nuk protestuan, veç Tiranës ishin vetëm mjekët e Shkodrës dhe të Durrësit ata që dolën në protestë. Edhe pse ishte paralajmëruar protestë kombëtare kundër dhunës ndaj bluzave të bardha, përveç Tiranës ishin vetëm mjekët e Shkodrës dhe Durrësit të cilët protestuan. Mjekët e Shkodrës e cilësuan të papranueshme dhe të patolerueshme dhunën ndaj tyre dhe e kërkuan mbrojtje duke u bërë thirrje organeve të forcojnë ligjin. Me të vërtet njerëzit mund të mos i dojnë bluzët e bardha, mund të mos i respektojnë, por është gjithçka e papranueshme e dhuna që ushtrohet në bluzave të bardha. Edhe mangësitë dhe mungesat e sistemit të mos i fatorohen mjekëve, nëpërmjet protestave duhet fitojnë drejtat tona. Mesazhi esencial është që populli ta kuptojnë që mjeku e ka mik dhe në shërbim të tij. Institucionet liq, vendse, parlamentin e merrall të marrin të ashpërsojnë legjislacionin që të ketë një stepje kur ballafaqohen me bluzat e bardha. Mjekët e Spitalit të Durrësit kanë protestuar brenda javës për herë të dytë, duke dënuar dhunën që ushtrohet ndaj tyre nëpër spitalet publike. Kryeministri tha që për shkeljen e fushës Blerë ka 3 vjet burg, atëherë nëse preket një bluzë e bardhë, duhet të ketë 30 vjet burg për atë person që prek bluzat e bardha. Do vlerësohen të gjitha pikpamjet, do vlerësohen në pikpamje shpirtërore të cilën humanizmin e ka vënë në dispozicion, do vlerësohen në pikpamje profesionale të cilët ata dhe vetëm ata, Zoti dhe ata, krijimi i një infrastrukture që personeli të punoj i qetë. Protesta e mjekëve të Durrësit u mbështet edhe nga disa pacientë, të cilët e dënojnë dhunën në spitale. Apeli la në fuqi vendimin e shkallës së parë për protestuesit e 16 shkurtit, mbeti në burg Florence Hoxha dhe 4 të tjerë, ndërsa pjesa tjetër arrest shtëpie dhe detyrim paraqitjeje. Gjykata e apelit të Tiranës vendosi të mos shfrytojë ankimet e 19 personave të arrestuar, të cilët akuzohen për akte dhune gjatë protestës së opozitës më 16 shkurt. Trupa gjykuese konstatoi se ankimet nuk ishin firmosur nga personat në nënhetim, por vetëm nga avokatët e tyre, të cilët nuk gëzonin tagrin ligjor. Kjo për shkak se nuk ishin pajisur me prokurat të posaçme dhe nuk ishin bërë në seancë deklarim, që u jepte të drejtë avokatëve të i përfaqësonin në shkallën e 2 të gjyqësorit. Për këtë shkak, trupa gjykuese deklaroi se nuk mund të shqyrtonte pretendimet e protestuesve. Në fakt, më herët gjykata dëgjoi argumentat e të dyja palëve. Avokatët kërkuan prishjen e vendimit të gjykatës së Tiranës dhe lirimin nga paraburgimi të Florence Hoxhës dhe 4 protestuesve të tjerë, si edhe heqjen e masës së sigurisë, arrest me burg për protestuesit e tjerë. Sipas avokatëve, nuk ka asnjë arsye që gjykata të caktojë masa shtrënguese ekstreme, përsa kohë nuk ekziston rreziku që të dyshuarit të largohen për t'u shmangur hetimit apo të ndërhyjnë për prishjen e provave. Prokurori nga ana tjetër kërkoi që 11 protestuesit e liruar nga gjykata e Tiranës, njëri prej të cilëve me probleme mendore, të riktheheshin në burg me argumentin se kanë kryer akte dhune ndaj godinës së qeverisë. Pavarësisht pretendimeve, trupa gjykuese deklaroi se lë në fuqi vendimin e gjykatës së Tiranës, sipas së cilës 5 protestues mbahen nën masën e arrestit me burg, mes tyre edhe Florence Hoxha, ish zyrtar policie, 8 të tjerë ndodhen në arrest shtëpie, ndërsa 6 prej tyre po hetohen nën masën e detyrimit për paraqitje. Vendimi nuk u prit mirë nga protestuesit dhe familjarët e tyre, të cilët thërisnin poshtë Edi Rama, poshtë komunistët, do jemi në shesh më 16 mars.
Lirohen 4 protestuesit e arrestuar gjatë tubimit në Fier dhe Roskovec në vizitën e kryeministrit Rama. Seanca u mbajt në masa trepta sigurie, ndërsa kreu i Partisë Demokratike Fieru përplas me policinë pasi nuk e lejuan të hynte në gjykatë. Në masa të repta sigurie u zhvillua në gjykatën e Fierit, seanca për caktimin e masës për 4 protestuesit arrestuar në tubimin në Fier dhe Roskovec. Gjatë vizitës së kryeministrit Rama në këtë qark, 4 protestuesit fituan lirin, pasi gjykata vendosi detyrim paraqitje për Behar Xhelon, Besnik Jaupajn, Gëzim Ballën dhe Hysen Hoxhën, të cilët u akuzuan për veprat penale, organizim dhe pjesëmarrje në grumbullime dhe manifestime të palishme dhe pengimi i qarkullimit të mjeteve të transportit. Pas vendimit të gjykatës, protestuesit thanë se nuk do të ndalen dhe sërish do protestojnë në mënyrë të lishme. Faleminderit trupit gjykues. Sot jeni lirë, do merrni pjesë në protesta? Kur janë të lishme gjithmonë. Në seancë tentoi të futej edhe kryetari i Partisë Demokratike në Fier, Luan Baçi, por nuk u lejua nga policia. Do të hyj brenda. Po për çfarë arsye shefi nuk më lë mua të kaloj? Po ta gjej shef. Sipas Baçit, policia po bën shoqërime të palishme të personave që ishin pjesë e protestës në Fier. Ai bëri thirrje të ndalet presionin ndaj qytetarëve. Qysh nga dita e premte që filluan protestat dhe ditën e shtunë kanë filluar shoqërime, procedime, arrestime dhe ç'është më e keqja se vend të çdo lloj qytetari fierak që ka qenë në protestë, qoftë me duar në xhepa dhe vend në shtëpi në orët e vona të natës dhe bëjnë presion. Ti bëj thirrje drejtorit përgjithshëm të policisë, ministrit të rendit Sandri Leshaj, kryeministri nuk i bëj thirrje pasi ai është person i papërgjegjshëm për mua dhe gjasa lejon një terror të tillë. Nuk mund të lejonte që të vazhdonte një reprezalje të tillë mbi qytetarët fierak, mbi njerëz të zakonshëm, familjar që rinë të fshehur nga frika e policisë së Ramës. Në protestën e së shtunës pati tensione dhe përplasje mes policisë dhe qytetarëve, nga të cilat mbeti plagosur me mjete të forta në kokë, një prej efektivëve të FNSH-s. Palët e përfshira në konflikt për një truall pranë shkollës Petronini Luarasi sot janë drejtuar institucioneve. Pronari i truallit Aleksandër Gavoci është drejtuar me një padi prokurorisë së Tiranës ku kallëzon për shpifje familjen Llapa dhe Dervishaj, të cilët i kanë zaptuar truallin. Nga ana tjetër, këto dy familje janë drejtuar me një kërkesë gjykatës së lartë për të përshpejtuar shqyrtimin e rekursit që i kanë bërë vendimin të gjykatës së apelit që njeh si pronar të këtij trualli Aleksandër Gavocin. Vionet dhe konflikti për pronën pranë shkollës Petronini në kryeqytet, pasi përmbarimi nuk mundi të ekzekutoj vendimin e gjykatës për lirimin e këtij trualli, i penguar nga familjet që banojnë aty, sot të dyja palët ju drejtuan institucioneve. Pronari i truallit Aleksandër Gavoci i është drejtuar me një padi prokurorisë së Tiranës, ku kallëzon për shpifje familjen Llapa dhe Dervishaj, të cilët i kanë zaptuar truallin. Nga ana tjetër, këto dy familje janë drejtuar me një kërkesë gjykatës së lartë për të përshpejtuar shqyrtimin e rekursit që i kanë bërë vendimit të gjykatës së apelit që njeh si pronar të truallit Aleksandër Gavocin. Vërejtje dhe pezullim nga puna 3 ditë me motivacionin pengim të veprimeve përmbarimore është dhënë edhe për efektiven e shqiponjave, Blerta Dervishi, e cila është njëra prej banoreve që penguan ekzekutimin e vendimit këtë të hënë. Trualli për të cilin ka lindur konflikti është bler në vitin 1928 nga Ali Rizai, gjyshi nga nëna i Aleksandër Gavocit dhe është sekuestruar 2 herë nga shteti. Herën e parë prona u sekuestrua me dekret të Italisë, pra pas prillit 1939, apo mbretërisë shqiptare para prillit 1939 dhe ju kthye sërish pronarit pas çlirimit të Shqipërisë. Sekuestrimi i dytë ndodhi në 1949 dhe familja Rizai u internua në Shkodër. Në vitin 1953, në këtë truall u vendosën familjet të Llapa dhe Dervishaj. Këto familje në vitin 1993 privatizuan banesën ku ishin strehuar nga shteti dhe u pajisën me certifikat pronësie për katin e parë të banimit. Në vitin 1997 nisi dhe kalvari i gjyqeve mes dy familjeve dhe trashëgimtarit të pronarit të truallit Aleksandër Gavoci, ku me vendim të formës së prerë, gjykata ka njohur këtë të fundit si pronar. Gavoci ka tentuar të negociojë me familjet Llapaj dhe Dervishi, ende pa marrë vendimin formë të prerë. Në vitin 2015 ata kanë lidhur një marrëveshje ku Gavoci premtonte se do ta shfrytëzonte truallin për të ndërtuar një pallat dhe do t'ju jepte familjeve 230 metra katror hapësirë banimi. Por dy familjet e prishën këtë marrëveshje duke kërkuar përveç ambienteve të banimit edhe dyqane,
dhe përpasoj gjyqet vijuan duke vendosur në fund në favor të Aleksandr Gavocit. Rubrika Përgjigja ime e kryeministrit Rama ju dedikua sot situatës së një dite më parë pranë shkollës Petroninit, teksa policia ju përgjigj përmbarimit për të ekzekutuar një vendim të formës së prerë. Rama tha se qeveria nuk mund të bëjë gjykatësin e vendimit të gjykatës, por kritikoi sjelljen e policisë që sipas tij edhe pse veproi sipas ligjit pati një sjellje as pak dinjitoze. Rama vlerësoi reagimin e ministrit të Brendshëm dhe drejtorit të përgjithshëm të policisë që shkarkoi nga detyra kreun e policisë së Tiranës. Ajo që kjo qeveri s'mund bëj është të bëj gjykatësin e vendimet gjykatës. Pra, i drejt apo i pa drejt vendimi për t'u kthyer shtëpinë pronarëve të vjetër, këtë as e dim dhe as e vëm dot në diskutim. Edhe pse prania e policisë ishte kërkesë e ligjit, sjellja e saj nuk ishte as dinjitoze as efikase. Duke ja qik që trupa ishte nisur pa asnjë përgatitje paraprake për një situatë sidoqoftë delikate, ku si përfundim u krijuan vetëm skena krejt pa nevojshme, me njerëz që shtriheshin rrugë dhe me uniformat blu që s'dinin ç'të bënin. Po rrinin e lëviznin ato skena si një trup pa kokë që krijonte veç acarim. Ishte një mësim i mirë për policinë e shtetit, reagimi dinjitos i ministrit Brendshëm, i cili mbajti me plot drejt anën e opinionit të irrituar qytetar, duke theksuar se policia nuk mjafton që të jetë në rregull me ligjin, po duhet të jetë me mendje dhe me zemër në lartësinë e syve të opinionit publik. Dhe ishte padyshim dinjitos edhe reagimi i drejtorit të policisë, i cili liroi nga detyra drejtuesin e bluve të Tiranës, duke përcjell një mesazh të qartë se të jesh në rregull me ligjin, kur shkon pas përmbarimit, nuk mjafton për të qenë në rregull me opinionin publik. Duhet diçka më tepër që dje mungoi. Komunikimi drejt të drejtë me njerëz zakonshëm është një pjesë e rëndësishme e punës. E di që kur të mos më keni, do më kujtoni, por deri atëherë ka hy plot kohë për të dashur e për të zënë me njëri tjetrin. Do të komunikojmë tani me kolegët e Zërit të Amerikës për çështje që na interesojnë edhe ne shqiptarëve. Përshëndetem menjëherë me Ardita Dunellarin. Mirëmbrëma Ardita. Mirëmbrëma Ola, përshëndetje. Le ta nisim së bashku bashkëbisedimin me lajmin se administrata e presidentit Trump nxori dje projekt buxhetin për vitin fiskal 2020, apo jo, ku spikat duket një rritje e fondeve për ushtrinë dhe sigurinë kombëtare. Si kanë reaguar demokratët ndaj këtij propozimi, Ardita? Po, Ola, do të sqaroja që me rritjen e buxhetit për sigurinë kombëtare nënkuptohet një kërkesë e presidentit për 8.6 miliard dollar për ndërtimin e murit në kufirin jugor për të penguar futjen e emigrantëve që ajo quan një situatë emergjente, dhe kjo kërkesë padyshim sinjalizon një betejë të re me ligjvënësit lidhur me këtë temë, tani që dhoma përfaqësuesve kontrollohet nga demokratët, është thuajse e garantuar se presidenti do ta ketë shumë të vështirë, ndoshta të pamundur të arrijë marrë miratim për këtë shumë, pasi demokratët e kanë cilësuar vazhdimisht ngritjen e murit si një shpenzim të tepërt dhe të pa efektshëm. Menjëherë ligjvënësit demokratë u zotuan të bllokojnë fondet për murin. Projekt buxheti gjithashtu parashikon rritje fondesh për Pentagonin, por ka edhe një numër shkurtimesh në disa programe të brendshme. Sipas kreut të demokratëve në Senat Chuck Schumer, propozimi i administratës do të thellojë hendekun mes shtresave të pasura dhe amerikanëve më të varfër, pasi shkurton fonde për programe që mbështesin amerikanët në nevojë me strehim, amerikanët në nevojë për ndihmë për përballuar koston e arsimit, apo reduktimin në projektet për përmirësimin e mjedisit. Sot në fakt në një seancë dëgjimore që u organizua në Komisionin e Dhomës Përfaqësuesve për Buxhetin, anëtarët e komisionit i drejtuan pyetje zyrtarit të Shtëpisë së Bardhë Ras Vot lidhur me propozimet. Administrata ka propozuar shkurtime në sistemin e pensioneve, në sistemin e sigurimeve shëndetësore për të moshuarit. Mos harrojmë se shumë shtetas Ballkanit që kanë shtetësinë amerikane përfitojnë nga këto fonde pasi marrin pensionin amerikan nëse kanë investuar në të dhe jetojnë
ku duan diku në botë me një pension relativisht të mirë. Andar demokratë të komisionit e akuzuan disa herë administratën se po braktis personat më në nevojë dhe po thellon hendekun mes shtresave më të pasura dhe atyre më të varfra. Duhet thënë Ola se shkurtimet që prekin pensionistët janë një pikë mjaft delikate politike pasi pensionistët votojnë në ritme më të larta se çdo segment tjetër i popullsisë amerikane dhe të shkurtosh programet që ndihmojnë të moshuarit është pak a shumë vetvrasje politike pasi ato do reagojnë menjëherë në kutitë e votimit kur vi rralla për votuar. Ka shumë gjasa që këto shkurtimet të eliminohen së shpejti nga propozimi, po ashtu ja vlen të përmend që në seancën e sotme komentet që bënin ligjvënësit ndiqnin qartë linjat partijake duke sinjalizuar se miratimi i buxhetit do kalojë nëpër një betejë të fortë partijake. Ola? Siç edhe ju e përmendët, ky projekt buxhet përfshin edhe një numër shkurtimesh, e ndërto bie në sy edhe reduktimi prej, nëse nuk gabojmë, 25% i buxhetit të departamentit të shtetit, apo jo Ardita, si komenton opozita demokrate këto propozime? Po, Ola, në fakt, departamenti i shtetit është ndër departamentet që goditet më rënd, përveç Agjencisë për mbrojtjen e mjedisit, ku propozohet një shkurtim prej 31%, departamenti i shtetit rënditet i dyti me afro 25% për nga shkurtimet. Administrata aktuale e ka treguar edhe më parë këtë prirje për të zhvendosur fondet nga diplomacia dhe programet ndërkombëtare në operacionet ushtarake. Duhet thënë se programet ndërkombëtare, të cilat kryesisht nënkuptojnë operacionet e Agjencisë ndërkombëtare të ndihmave USAID, që është aktive edhe në Ballkan edhe në Shqipëri, do të pësonin një reduktim prej 33%. Shkurtimet e ngjashme u vërejtën që në fillim të kësaj administrate kur departamentin e shtetit e drejtonte Rex Tillerson, si atëherë edhe këtë radhë demokratët po e cilësojnë këtë si një qëndrim të rrezikshëm, i cili braktis rolin e diplomacisë amerikane në marrëdhëniet ndërkombëtare të Shteteve të Bashkuara. Po ashtu do të shtoja se shkurtimet të tilla në të kaluarën patën rezultuar në një rënje drastike të moralit në këtë institucion, duke sjellë dorëheqje dhe largime në numrat konsiderueshme të diplomatëve me eksperiencë. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo tha të hënën se shkurtimet për rreth 13 miliard dollar është në fondet e departamentit që ai drejton, nuk do të dëmtojnë rolin e Amerikës në botë dhe se departamenti i tij ka mjetet e nevojshme për të luajtur rolin udhëheqës që i takon Amerikës në botë. Për momentin, Ola, duhet thonë se nuk ka shumë diskutim për programet ndërkombëtare pasi debati kryesor në Kongres dhe në qarqet politike po përqendrohet tek shkurtimet në nismat dhe programet e brendshme që prekin shumë amerikanë. Situata dhe interesat e tyre janë shumë më prezente për antarët e Kongresit dhe për politikanët dhe aty do zhvillohet edhe betejë kryesore kur do debatohet projekt buxheti. Ola. Ardita, faleminderit për këtë komunikim së bashku, punë të mbarë në vim. Në landfillin e Sharës, koncesionari vijon të vjel tarifën e fshetë për dherat e depozituar. Sipas të dhënave të Open Data Albania, rezulton se vetëm nga tarifa që Bashkia e Tiranës pagua në landfill, koncesionari ka përfituar në një vit 1.2 miliard lekë. Me gjithë denoncimet e përsëritura në News24, kompania koncesionare e landfillit të Sharrës, Integrated Energy BV, vazhdon ende t'ju vjel një taks të fshetë për dherat ndërtuesve që shkarkojnë në landfillin e Sharrës. Siç e shikoni, kamionët e ngarkuar me dhera vazhdojnë të hynë në landfill për të shkarkuar ato, duke paguar për këto dhera një taks prej 480 lekësh për ton. Gjithashtu, këtë tarif prej 480 lekësh për ton e paguan edhe Bashkia e Tiranës. Vetëm nga tarifa që Bashkia e Tiranës i paguan koncesionarit të landfillit të Sharrës në një vit, Integrated Energy BV ka përfituar gati 11 milion dollar. Sipas të dhënave të përpunuara nga Open Data Albania, rezulton se Bashkia e Tiranës gjatë periudhës janar 2018-janar 2019 ka kryer gjithsej 28 transakcione me landfillin. Në përshkrimin e faturave të publikuara nga thesari nuk përcaktohet shuma që Bashkia e Tiranës i paguan koncesionarit për çdo mbetje organike apo edhe tarifa ekstra që paguhet për dherat e depozituara në landfill. Në përshkrimin e faturave mujore, përshkruhet vetëm depozitimi i mbetjeve urbane për ndërtim landfilli,
incinerator dhe rehabilitim. Prej më së 7 muajsh ndërtuesit, shoqatat mjedisore dhe shoqatat e biznesit denoncojnë tarifat abuzive që landfilli i Sharrës ju merr për çdo kamion me dhera që depozitojnë në Sharr. Ata e cilësojnë këtë vendim me natyrë klienteliste dhe korruptive. Ne kemi kundërshtuar, kemi përgatitur, do ta qenë gjykat kushtetuese të gjitha sepse kjo është shkelje në çdo hap që bëhet, është shkelje e hapur. Si një vendim totalisht, domethënë, me natyrë klienteliste dhe me natyrë korruptive. Është rasti i parë në Shqipëri që dherat pa kontaminuar duhet të trajtohen me këto kontratë të tillë. Për mua është rast skandalos. Ambasadori OSBE-s Borchardt ka kërkuar nga autoritetet shqiptare hetim efikas mbi rastet e blerjes së votave. Sipas tij, akuzat për shitblerjen e votave të cënojnë besimin e publikut dhe vetë institucionet. Borchardt kërkoi konsensus midis palëve për të votuar ndryshimet në reformën zgjedhore në mënyrë që të ecet përpara. Teksa kishte në krah krye prokuroren e përkohshme Arta Marku, ambasadori i OSBE-s në Tiranë Bernard Borchardt ka kërkuar reagim nga institucionet shtetërore për blerjen e votës në Shqipëri. Për Borchardt, akuzat për blerjen e votës cënojnë besimin e publikut. Për kreun e OSBE-s duhet një ndjekje ligjore efikase për këto raste. Deklaratat Borchardt i bëri në një tërheqës ku do të nënshkruajë një marrëveshje midis prokurorisë dhe Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për ligjin e dekriminalizimit. Kemi arritur ecuri pozitive në ndryshimin e legjislacionit zgjedhor, por fatkeqësisht nuk ka pasur një votim përfundimtar në kuvend akoma. Profesionizmi i zyrave tuaja do të bëjë që të bini dakord për çështjet e rëndësishme dhe të ecni përpara. Mendoj se Shqipëria ka nevojë për hapa të tillë përpara. Akuzat për integritetin e zgjedhjeve minojnë besimin e publikut. Autoritetet shqiptare duhet të japin prioritet problemit të vazhdueshëm për akuzat e përhapura për shitblerjen e votave, të cilat kanë cënuar besimin e publikut. Nevojiten përpjekje serioze për trajtuar këtë fenomen. Ndjekja ligjore efikase është një nga mjetet kryesore për shitblerjen e votës. Pas takimit, ai ju përgjigj pyetjeve të gazetarëve mbi mundësinë e mospjesëmarrjes së opozitës në zgjedhjet lokale. Ai tha se opozita ende nuk ka shprehur një qëndrim, por inkurajoi pjesëmarrjen në zgjedhje dhe bëri thirrje për protesta paqësore. Ende nuk është marrë një vendim nëse do të marrin pjesë apo jo, por ne sigurisht inkurajojmë pjesëmarrjen në zgjedhje. Të protestosh është një drejt civile dhe demokratike, është vendimi njerëzve të shkojnë apo jo, por protesta duhet të jetë paqësore. Ndërkaq prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku nuk pranoi të thotë asnjë fjalë në lidhje me hetimet mbi dosjet 339 dhe 184, për të cilat opozita pretendon se është faktuar blerja e votës. Kemi një konfirmim, një gjë që i vëvurën këtij procesi, është dosja 339 dhe dosja 184, e cila dosje nga prokuroria e kapur është bllokuar dhe nuk lëviz nga vendi, sepse do të thotë rënje brenda sekondës e kësaj qeverie. Dosja 339 dhe dosja 184 janë prova shkatërruese publike dhe një arsye e pakapërcyeshme që kryeministri, po dhe ca të huaj, klientë të tij, të mbyllin përfundimisht gojen. Opozita po vijon turin e takimeve me qytetarët për protestën e 16 marsit. Nga Berati, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha se kjo qeveri e korruptuar dhe e lidhur me krimin i ka ditët e numëruara. Basha u shpreh se PD është në këtë betejë për ndryshim dhe jo për pushtet, ndërsa kryetari i LSI-s Monika Kryemadhe nga Cëriku i kujtoi Ramës se nuk kërkon pushtet në tavolinë, pasi nëse do të donte një gjë të tillë, do të kishte pranuar ftesën e Ramës për vimin e koalicionit në zgjedhjet e 2017-s. Shqipëria Europiane kërkon rreth parë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Shqipëria Europiane kërkon një qeveri që është në krahun tuaj. Çfarë duhet qeveria? Për Barsaleta dhe që t'ju bëj parat rrushe kumblla ju. Për Barsaleta, për batuta dhe për hajdutëri e kemi aty Edi Ramën. Kush nga shqiptarët don të vazhdojë me Barsaleta, me batuta dhe me hajdutëri, se pas çdo Barsalete fshihen 10 milionë euro që Edi Rama ju vjet shqiptarëve, ja ku e ka. Hajdutin që sillet si klon. Nuk është klon, është hajdut i maskuar si klon. Kush do t'japi fund kësaj, bashkohet me ne këtë çtun me 16 mars në sheshin e protestës. Rrugë tjetër nuk ka.
Parlamenti i krimit ka marrë fund, orët e kësaj bande të hajdutëve janë të numëroja. Një ditë e re po agon për vendin tonë. Pas 30 vitesh rrugtim drejt Europës, është dorën tonë ta bëjmë ndryshimin realitet. Ne jemi në këtë betejë jo për pushtet, po për ndryshim. Dhe që ndryshimi të jetë i vërtet, që kur më fenomeni Rama mos të përsëritet, që mos shkulim edhe këtë pras të kalbur, por ta heqim edhe dheun që e lindi, na duhet që së bashku të kemi një pakt kombëtar. Një pakt kombëtar për ndryshimet thella të kushtetutës, sistemit zgjedhor, për një qeverisje të përgjegjshme, një pakt kombëtar që të garantojë që sovrani në këtë vend të jeni ju dhe jo kriminalët e veshur me pushtet dhe pushtetarët e lidhur me krimin. Vendimi ynë për djegjen e mandateve nuk kishte të bënte për një vendim politik dhe për të marrë pushtetin në tavolinë. Absolutisht. Ishim në pushtet. Ishim qeveri me Edi Ramën. 6 muaj u lut lëvizje socialiste për integrim Edi Rama. Nga dhjetori deri në qershor për të bërë koalicion me ne. Por ne nuk pranuam. Nuk pranuam sepse kur nuk mund të pranonim të mbulonim erën e keqe që kishte mbuluar krimin organizuar. Sepse po u bëre me qelbësirën erë qelbësir do vish. Dhe krimi, kalbja e institucionit e strukturave të shtetit nuk ishin gjë tjetër veç se varfërim sot për qytetarët. Pyetja është, çfarë do të ndodhi? Është shumë e thjeshtë. Nuk duam as pushtet, nuk duam as të themi që të bëjmë kështu siç thoni ne, po kërkojmë vetëm një gjë shumë të thjeshtë. Dalja përpara përgjegjësisë të gjitha tyreve që u kapën me presh në dorë dhe të gjitha tyre eksponent politik të kujt partie qofshin duke bler vota me krimin e organizuar. Në vim të takimeve me qytetarët, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha është ndalur në urën vajgurore ku ka folur për situatën ekonomike në vend. Fermerët dhe tregtarët e kësaj zone i kanë shprehur shqetësimin për mungesën e fuqisë blerëse dhe rritjen e taksave. Sipas Bashës, vendi nuk është i varfër, por është i vjedhur. Kreu i opozitës ka premtuar ulje të barrës fiskale për biznesin, ulje të çmimit të energjisë dhe karburanteve. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar takime me biznesin e vogël dhe fermerët të urës vajgurore. Bizneset i kanë treguar kreut të Partisë Demokratike problematikat e tyre me të cilat hasen çdo ditë. Si që shikoni dhe vete, që gjithë të malë nuk qatë pëllon, fuqia blerëse ka rem, taksat e arritur, taksat mbi dërthesëm, ushtua dhe kjo taksa për shtëpit tani, taksa mbi truadhin, taksat mbi tokën bujësore, të më tene është një krizë totale. Fermerët kanë braktisur të gjithë tokat, kanë ikur, kanë emigruar, dhe çdo ditë biznesi bëhet shumë i vështirë. Basha tha se qeveria nuk ka kthyer asnjë të dhjetën e taksave që i ka marrë qytetarëve. Ai premtoi ulje të taksave, çmimit të naftës dhe çmimit të energjisë për konsumatorët familjar. Kreu i Partisë Demokratike kërkoi mbështetje nga qytetarët në 16 mars, por dhe për të bërë realitet programin e Partisë Demokratike. Gjitha këto para që ju marrin pik qytetarëve dhe biznesit, shkojnë praktikisht në duart e 4 apo 5 personave. Kanë fituar partneritetin publik-privat quhet ajo, PPP-ja fashë, pastrimi parave të pista, kanë fituar koncesione, kanë fituar gara dyshimta, ku janë futur herë me emrin e tyre, herë me kompani që i kanë regjistruar brenda natës. Ky njeri, Rama, ka ndërtuar një sistem ku ka ndërtuar interesat e 5 oligarkëve me rrëshpetet majme për veten e tij dhe për një band ministrash apo pseudo-ministrash. Se dhe kur i rotullon prapë se prapë punët aty me njëri tjetrin llokoqisin. Ikën Damiani, vjen Belinda bashkë me Damianin, vazhdojnë aferat bashkë me afrimin. Basha tha se qeveria aktuale prej 6 vitesh punon vetëm me oligarkët dhe krimin e organizuar. Pakti për universitetin është në ngërç dhe për këtë sipas kryeministrit Rama Faj është i disa pedagogëve dhe drejtuesve të universiteteve. Edhe pse qeveria me studentët është në një situatë paqe, Rama kërkoi sërish angazhimin e tyre që ky pakt të zbatohet sipas afateve të paracaktuara. Pakti për universitetin është në ngërç dhe për këtë faj sipas kryeministrit Rama është i disa pedagogëve dhe drejtuesve të universiteteve. Edhe pse qeveria me studentët është në një situatë paqe, Rama kërkoi sërish angazhimin e tyre
që ky pakt të zbatohet sipas afateve të paracaktuara. Se bën dot qeveria vlerësimin e titujve akademik. Ashtu si kundër vlerësimin e performancës së pedagogëve nga studentët, është një mekanizëm që e ka gjithë bota, edhe është e thjeshtë të bëhet, nuk e bën dot qeveria. Këtu kemi ngec. Duhet të gjejmë mënyrën për ta shtyrë më tutje. Është mirë që ju të përfshiheni. Kryeministri shfrytëzoi takimin me 370 studentë ekselent që u punësuan në administrat, falë rezultateve të tyre, për të treguar se nuk është kjo administrata që ai do donte, ndaj dhe për këta të rinj pati dhe një porosi. Ju po hyni në administrat, që administrata të bëhet si ju, jo që ju të bëheni si administrata. Së shpejti do të shpallen të tjera vende dhe të gjitha vendet e lira që janë edhe me kod pune, pra që nuk janë pjesë e shërbimit civil, do të jenë në dispozicion të më të mirëve. Kjo është një ndihmë shumë e madhe për ne dhe për mua personalisht, sepse kështu i kemi vënë fre përfundimisht edhe prurjeve të tepsisë, do t'i pastrojmë zyrat pak nga pak, por me vendosmëri dhe në mënyrë sistematike nga ignorantët. Pas protestave të studentëve në dhjetor, kryeministri në janar mori angazhimin dhe hapi thirrjen për 800 studentët më të mirë të punësojnë në administrat, si dëshmi e gatishmërisë për të bërë më shumë se studentët kërkonin nga qeveria. 26 parti të majta janë bërë bashkë kundër vendimit të opozitës për djegjen e mandateve. Në një deklaratë të përbashkët të nënshkruar prej tyre përfshirë edhe Partinë Socialiste, theksohet se me braktisjen e parlamentit nga opozita dëmtojnë interesat kombëtare. Jo vetëm Partia Socialiste, por dhe forcat e tjera politike kanë dalë kundër vendimit të opozitës për djegjen e mandateve. Në një deklaratë përbashkët të nënshkruar nga 26 parti politike, ndër të cilat Partia Socialiste renditet e para, theksohet se me braktisjen e parlamentit nga opozita dëmtojnë interesat kombëtare. Braktisja nga një grup deputetësh të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim të Kuvendit, të tempullit të demokracisë institucionale, synon të dëmtoj rënd interesat tona kombëtare dhe strategjike në favor të interesave të ngushta të karrierës personale dhe llogarive partijake. Retorika dhe përdorimi i dhunës prej Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim për qëllime politike tenton destabilizimin e vendit dhe kaosin shoqëror, duke na kthyer shumë vjet mbrapa në të kaluarën me ngjarje të rënda të viteve 97 e 98. Partitë politike në tryezën e drejtuar nga numri 2 Parti Socialiste Tauland Balla mbështesin propozimet e depozituar në kuvend nga mazhoranca për reformën zgjedhore. Mbështesim ndryshimet e propozuara të kodit zgjedhor dhe thedhimin e këtyre ndryshimeve për të garantuar depolitizim të plotë të gjithë administratës zgjedhore, pjesëmarrjen e emigrantëve në proceset zgjedhore dhe përdorimin e teknologjisë për numërimin elektronik të votave në një projekt pilot qysh në zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Tryeza e koalicionit vendosi hartimin e platformës së përbashkët për një koalicion funksional dhe fitues të zgjedhjeve lokale të 30 qershorit. Një tjetër vend në parlament nga grupi LSI pritet plotësohet pasi Ralf Gjoni depozitoi në KQZ formularin e dekriminalizimit. Mbledhja e kësaj të marte u shoqërua me tension mes drejtuesve të komisionit Zguri dhe Biba për votimin e kalimit të mandatit. Ralf Gjoni, ish këshilltar i Ilir Metës kur drejtonte kuvendin, kandidati i LSI-s për zgjedhjet politike të 2017-s, ka depozituar formularin e dekriminalizimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të fituar një vend në parlament. Gjoni dorëzoi formularin në limitet kohore, ndërkohë që siç ka pohuar shfrytëzoi kohën në dispozicion për të konsultuar me faktorët ndërkombëtar. Në mbledhjen e kësaj të martë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur t'i kalojë Alban Zenelit mandatin e deputetit të Partisë Demokratike Flamur Noka në qarkun Kukës dhe Ligoraq Karamelos mandatin e demokrates Valentina Duka në qarkun Korç. Por votimi për kalimin e mandatave krijoi tension gjatë mbledhjes së komisionit, ku kryetari Klement Zguri dhe nënkryetari Denar Biba u përfshin në debat mbi çështje teknike për kalimin e mandatave. Qarënësie ka një vakancë, ajo ka thënë Dorreqja. O qëndroj mendimi që bën debat tjetër sot. Nëse nuk e kupton vjen logjike, nuk është problemi. Nëse do që me patjetër të nxjerrësh tënden. Shiko, pse nuk thua faleminderit që të dha mundësinë të votosh ashtu siç dëshiron të votosh. Unë e di që juve dhe mund të lidhni duart që mos votosh fare. Ju e keni edhe këtë natyrë. Atë nuk e di se s'ka nxjerrë. E sa po e that që të them faleminderit që më let
të votoj. Jo. Po pike se shkullës flokën. Po si mund të thuash të më pas, është demokraci. Ka 30 vjet iko ajo po që ke merak. Komisioni vendosi të kalojë në listën e dytë të kandidatëve për deputet nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim për plotësimin e vendeve vakante, pasi në fazën e parë shumë kandidat për deputet nuk paraqitën interesin për të marrë mandatet e djegura nga deputetët e opozitës. Mungesa e Kelmend Balilit dhe avokatit të tij bëri që sot prokuroria të mos e shpall pretensën për të njohurin si Escobari Ballkanit. Në të tilla kushte, trupa gjykuese vendosi ta shtyjë seancën e pretensës më 29 mars. Prokuroria për krime të rënda nuk mundi të shpallë pretensën për Kelmend Balilin, i konsideruar si Escobari Ballkanit. Shkak për këtë u bë mungesa e pandehurit dhe mbrojtësit të tij ligjor. Përmes një deklarate firmosur në paraburgim, Balili shprehej se nuk donte të merrte pjesë në seancën gjyqësore, por autorizonte avokatin Theodor Isolaku të përfaqësonte interesat e tij në proces. Nga ana tjetër, mbrojtësi ligjor i dërgoi gjykatës një raport për të vërtetuar se nuk ishte në gjendje të mirë shëndetësore, duke justifikuar në këtë mënyrë edhe mospraninë e tij në seancë. Në këto kushte, trupa gjykuese vendosi ta shtyjë procesin për në datën 29 mars, ditë kur ftoi prokurorinë të shpallë pretensën. Një herazi caktoi për Kelmend Balili një avokat kryesisht, në rast se mbrojtësi zgjedhur prej tij do të mungonte në seancat e radhës. I cilësuari si Escobari i Ballkanit akuzohet për trafikim të narkotikëve kryer në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal, pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal dhe pastrim parash. Seanca e së martës ndaj Balilit, i cili u vet dorëzua pas 2 vitesh në arati, u ndoq nga një përfaqësues i ambasadës amerikane. Gjykata e krimeve të rënda ka dënuar me burg për jetë autorin e vrasjes së Suela Sulës, Fatjon Karamesht, në vitin 2016 në Shkodër. 38 vjeçaria, nënë e 3 fëmijëve, u gjete mbytur në tualetin e mobilerisë që kishte në pronësi me bashkëshortin e saj, Sadetin Sula, i cili është dënuar nga gjykata si urdhërues i vrasjes. 35 vjeçari Fatjon Karameshtna, punonjës i mobilerisë, sipas gjykatës, ka mbytur gruan e pronarit Sadetin Sula me urdhër të këtij të fundit. Biznesmeni Sula i friksoi divorcit për përgjysmimin e pasurisë dhe akuzonte bashkëshorten për tradhti. Prokuroria për krime të rënda kërkoi dënimin me 1 vit e 8 muaj burg për Alban Bucin. Ai akuzohet si ndërmjetës pranë gjyqtarit të apelit Shkëlqim Miri, që favorizoi të dënuarin për vrasje Gentian Doda për të rifituar lirinë. Buci mik i ngushtë me të dënuarin ndodhet në paraburgim pasi u ekstradua pak kohë më parë. Të mërkurën pritet paraqes argumentat e mbrojtjes dhe gjykata të dalë me vendim. Alban Buci po gjykohej në të njëjtin proces me Gentian Dodën, por dosja për këtë të fundit u veçua për shkak se ndodhet në arrati. Më herët gjykata dënoi me burg gjykatësin e apelit Shkëlqim Miri, në shtëpinë e të cilit u gjetën 30 milion lekë. Parandalohet në Vlorë për shkallëzimin një konflikti familjar me pasoja të rënda. Një 50 vjeçar është arrestuar në flagrancë në banesën e tij pasi nën efektin e pijeve alkolike ka ushtruar dhunë fizike ndaj djalit të tij dhe ka plagosur me thik vajzën e mitur. Një ngjarje e rëndësishmëruar mbrëmjen e kaluar në lagjen Kushtrimi, pikërisht në këtë pallat, ku një 50 vjeçar ka sulmuar familjen e tij dhe më pas është arrestuar. Vetë familjarët nuk kanë dashur të flasin përpara kamerës, por jashtë saj e kanë treguar të gjithë dinamikën e kësaj ngjarje. Gjithçka ka nisur rreth orës 20, ku 50 vjeçari ka mbritur në banesën e tij dhe ka nisur të konfliktohet me djalin e familjes. Pas debatit, ku ka qenë ëma e cila ka arritur dhe ka tentuar që të largojë djalin dhe konfliktin mes babait, më pas 50 vjeçari është larguar në drejtim të kuzhinës, ku ka rrëmbyer një thik dhe në tentativë për të evituar një ngjarje akoma më të rëndë, vajza e familjes vetëm 15 vjeçe ka dëmtuar dorën si pasojë e kësaj tentative. Menjëherë, banorët e zonës kanë njoftuar policinë si pasojë e kërkesës për ndihmë të familjarëve dhe e kanë arrestuar menjëherë 50 vjeçarin me inicialet PSH. Vetë familja gjendet në një gjendje të rënduar psikologjike vetët e për faktin se 50 vjeçari ishte konsumues i rregullt i alkoolit dhe kjo nuk ishte era e parë e sjelljes së tij dhe mbritjes në një gjendje të dehur pranë banesës ku ata jetonin prej disa vitesh me qera.
Reshjet e borës që zbardhën zonat veriore në këtë fillim pranvere ju kujtuan banorëve se ende për ta nuk ka përfunduar dimri. Në rrugët rurale të Pukës mëngjesin e së martës u desh ndërhyrja e mjeteve të bashkisë për të lehtësuar qarkullimin, pasi mjetet u përballën me vështirësi. Reshjet e borës që ashtu si një pjesë të madhe të veriut të vendit, përfshin dhe Pukën mëngjesin e të martës kanë krijuar vështirësi kryesisht në disa prej akseve rurale. Ndërhyrja me njëhershme e mjeteve të angazhuara nga Bashkia e Pukës ka bërë të mundur që qarkullimi të vijonte normalisht edhe në segmentet rurale, teksa qyteti ishte pastruar ende pa zbardhur. Gjatë ditës situata u përmirësua ndjeshëm teksa reshjet e borës u ndërpren për t'i lënë vendin erave të forta dhe temperaturave që shkaktuan ngrica, duke e shkaktuar dhe me qafe kryesisht tek qafa e qerretit, ku ndërhyet për pastrimin çdo 2 orë për shkak dhe të me qafeve të krijuara. Reshjet e borës do të ndërpriten për 24 orët në vijim sipas parashikimit meteorologjik, për të rikthyer sërish të njëjtën e 14 marsit, kur shënon dhe dita e verës. Starton në Elbasan panajri i tret i librit Skampa Kript 2019, ku pjesë e tij janë bërë edhe 65 shtëpi botuese nga Kosova, Maqedonia, Malizia, Greqia. Ky aktivitet hap morinë e veprimtarive të programuara me rastin e ditës së verës, një festë mjaft popullore për qytetin e Elbasanit. Panajri i librit do të qëndrojë hapur deri në fundjavë. Hapet për të tretin vit panajri i librit në qytetin e Elbasanit. Panajri i librit Skamta Kript 2019, një aktivitet i cili do të pasojë me veprimtari të programuara me rastin e ditës së verës, një festë e kthyer në traditë për Elbasanin. Rreth 65 shtëpi botuese edhe nga Kosova, Maqedonia, Malizia apo Greqia janë bërë pjesë e këtij panajiri. Organizatori e shif hysta e cilësoi si një nga rastet ideale për rikthimin e lexuesit tek libri. Skampa Kript që zhvillohet në qytetin e Elbasanit për, siç tregon dhe fakti, për të tretin vit radhëzi, sjell shtëpitë botuese më të mira në vend, tenton të mbledhë në një strehë të përbashkët gjithë kultivuesit, punëtorët e zellshëm të librit dhe për ta përsuar sa më mirë atë tek destinacioni final i tij, siç është lexuesi. Risia e këtij viti do të jetë data 13, që është konsideruar nata e librit, nata që do thotë panajiri do të vazhdojë i hapur deri në orët e para të mëngjesit. Për të joshur qytetarët, shtëpitë botuese kanë paraqitur jo vetëm titujt e tyre më të mirë, por kanë kryer edhe ulje të çmimeve të librave me rastin e kësaj feste. Panajiri i librit në Elbasan do të qëndrojë i hapur deri në fundjavë. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ. Për shumë tepër klikoni në balkanweb.com, do të gjeni aty lajmet më të fundit, drejt për drejt mund të ndiqni News24, radio shqiptare, si dhe të lexoni online gazetën shqiptare. Ju falenderojmë për vëmendjen, atë në mirë. Mirupafshim.